Toka jon ka një bukuri mahnitse. Perëndia e krijoi atë me një dashuri të pafund. Me këtë dashuri e ruan atë me rojtar të padukshëm, ëngjëj dhe kryeëngjëj, frymra jo lëndor. Njëherë, në një kohë të largët, jetonte në Azin e Vogël një njeri shumë fisnik dhe shumë i pasur. Me gjithë këtë, ai e kishte zemrën shumë të thyer, sepse vajza e tij e vetme e dashur, që nga dita kur kishte lindur, ishte e paaftë të fliste me të gjithë. Por një herë, ndonë sa ishte i përgjumur, një ëngjëll i Perëndis u shfaq, duke shkëlqyer më shumë se rrezet e diellit. Ishte kryeëngjëlli Mikael. Në qoftë se do që vajzës t'i vigoja dhe të flasë, sille atë tek burimi im dhe jepi asaj të pi ujë nga ky burim. Nxitoi babai dhe mori vajzën e tij prej dore dhe pa vonesën më të vogël, mbërritën tek burimi. Kryeëngjëlli shenjtë i Perëndis Mikael, shërom vajzën time. Mbas lutjes, mbushi ujë nga burimi dhe ja dha vajzës ta pinte. Vajza mori shtambën me nderim dhe piu ujin e shenjtëruar. Pa pritmas, filloi të flas dhe të thot qartë. O Perëndia e të Krishterëve, ki mëshirë për mua. Kryeëngjëll i shenjtë Mikael, më ndihmo. O kryeëngjëll, më ndihmo. I ati u prek shumë nga kjo mrekulli. I mbushur për brënda me mirënjohje të thellë për i përtëritjen e shëndetit të vajzës së tij, a i ndërtoj si për burimi të kryeëngjëllit një kishë shumë të bukur, që ja dedikoi kryeëngjëllit Mikael. Vite më vonë, në të njëjtin vend, jeton të një oshënar i virtyçëm, e quanin Arkip. A i lutej vazhdimisht për të gjithë pelegrinët që vinin tek burimi i shenjtë. Por ja, hidhërimi, ligësia dhe zilia që kanë ekzistuar nga lashtësia mbi tokë, erdhën edhe këtu. Disa pagan jo besimtar u shfaqën. Ata kishin vendosur të vrisnin Arkipin dhe të shkatronin kishën e kryeëngjëllit Mikael. Pran kishës, të shtyrë nga djalli, kriminelët vendosën të devionin rrjedhën e zakonshme të lumit për në drejtim nga kisha. Kur Arkipi i bekuar pa kërcënimin, ra me njerë në gjunjë dhe i përlotur, nisit i lutë i Zotit që t'i dërgonte kryeëngjëllin Mikael për ndihmë. Kryeëngjëlli shenjtë i Perëndis Mikael, ndroje kishën tënde, mos lejo që ky vend i shenjtë të shkatërrohet. Ndërkaq, niveli i ujit në këtë moment po rritej kërcënueshëm gjithnjë më shumë, derisa shpërtheu fort si një dallgë e madhe në drejtim të kishës. Pastaj u shfaq kryeëngjëlli Mikael para gjithë kësaj që po ndodhte. Gjenerali i ëngjëve mbiti tokën me shpatën e tij dhe toka u nda në dysh, dhe në atë vend u hap një hendek
dhe gjithë masa e madhe ujit rodhi në të. Kështu, kryeëngjëlli Mikael, mbasi shpëtoi kishën edhe arkipin nga përmbytja, u ngjit në qiell për t'i dhënë lavdi Zotit të tërfuqishëm dhe mëshirues. Kjo mrekulli u piktura në një ikon që të mbetej si kujtim për lavdi të Zotit dhe për nder të kryeëngjëllit Mikael, i cili e shpëtoi kishën e tij me lutjet e oshënarit Arkip. Edhe ne, sa herë që ndjehemi në rrezik, t'ia drejtojmë lutjet tona Perëndis dhe kryeëngjëllit Mikael, i cili është i shpejtë dhe i fuqishëm për të na ndihmuar dhe mbrojtur nga çdo e keqe e djallit dhe e shërbëtorëve të tij. O general i ushtrive të qiellit, ne shërbëtorët e pavyer dëgjona dhe mbrona gjithnjë dhe ndërmjeto pa pushim. Hap fletët mbi të gjithë ne dhe mbulona me dritë, ne që po të lutemi dhe thërresi me besë. O Shën Mikael, shpëtona me nxitim prej çdo rreziku si prijës i ëngjëjve.